Informata se eskorta po afrohet mobilizon zyrtare të Euleksit. Edhe rrugët që çojnë në spitalin e përgjithshëm në Mitrovicë mbyllen për qarkullim. Dikur rreth orës 13 të sajntës shihen veturat e misionit të BE-s për sundim të ligjit. Brenda tyre ndodhet Hysni Gucati, i akuzuar nga zyra prokurorit të specializuar në Hagë. Familjarët e ish-kreu të OVL-s së UÇK-s mëzi po e presnin këtë moment. Veturat parkohen dhe të gjithë presin të dalë Gucati. Ky fundit që ka gati 2 vjet që është i privuar nga liria, përshëndet të gjithë dhe së bashku me dy motrat, hynë në raportin e neurologjisë ku është i shtrirë baba i tij. Teksa i akuzuari po viziton të prindin e ti në gjendje jo të mirë shëndetësore, veturat e Euleks nuk është se mërzitëshin fort për ambientet e jashtëme të spitalit. Madje dikush nuk mundi të mos u shpreh shqetësimin. Pasi qëndroi rreth një orë brenda me babain e ti, Hysni Gucati largohet nga spitali dhe familjarët e tjerë sërish emocionohen. Babush! Teksa i vazhdoj me veturat e Euleksit për një qëndrim të shkurtër në shtëpinë e ti, prapa kamerave familjarët i than televizionit se nuk mund të deklarohen pasi asisoj u dhëzuan nga ekipet mbrojtse. Ishtja atyre do të zgjas deri me 18 maj, kur do të shpallet akgjykimin në çështjen kundër Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt.